Skuadër humbi 2 pikë në duel me Lepencin, me të cilin luajti pa gola 0-0. Madje në pjesën e parë ishin mysafirët nga Kaçaniku që zhvilluan lojë më të mirë falë angazhimit kryesisht të përparim Livorekës që 2 herë ishte në rast të mirë. Në këtë pjesë të lojës, vendasit nuk u shfaqën dhe ashtë të rrezikshëm para portës së Lepencit. Megjithatë, në një rast ata shënuan, por goli ishte i pavlefshëm për shkak të ndërhyrjes së parregullt në sulm. E në 45 minutat e fundit loja ishte më e ekuilibruar dhe vendasit që në start kërkuan gol përmes Berat Grabovcit. Por as mysafirët nuk u tërhoqën në mbrojtje. Megjithatë, ata mbetën me një lojtar më pak në fush kur Nejat Avdiu pasi preku topin me dorë u ndëshkua me kartonin e 2 të verdhë dhe u përjashtua nga loja. Edhe fundi i ndeshjes ishte i barabartë dhe të dy ekipet kanë mundur të shënonin sikur t'i konkretizonin aksionet, por pas 90 minutave rezultati nuk ndryshoi 0-0. Mendoj se epilogi real i këtij takimit ishte baraz, nuk punuam, nuk u angazhuam aq sa u desht, kështu që mendoj se rezultati baraz është real. Neve na mbetet të punojmë, hasëm sot me një kundërshtar shumë të fortë, ku gjatë gjithë kohës ishte fokusuar mbrojtje, kurse na nuk gjetëm alternativa mundësi që të të mbrojtjen e tyre ta largojmë. Kështu që na mbetet tash të punojmë. Prap, po them që klubi futbollistik Drita i duhet shumë. Kampionati është i gjatë, suksese mendoj për Lepencin, neve na mbetet të punojmë. Po çka themi për lojën, ishte një ndeshje mjaft e vështirë. Besoj se Drita na nënçmoi pak sa në raport me lojën tonë. Ne pjesën e parë kishim disa raste, po them bukur të mira për të realizonin mirë, po në momentet që ta këtume nuk ishin të përqendruar ndaj lojës, kështu që pjesën e dytë Drita e dinim se do të dikton pak më tepër në sulmin e saj. Mirë, po ne me mbrojtjet ngjeshur dhe me kundërsulme ishim pak më të rrezikshëm se Drita. Besoj se rezultati është real, i uroj Dritës sukses. Megjithatë ka një ekip shumë të mirë për Super League dhe nuk duhet t'i druhet rezultatet të më të tjeshme.